Shëndetja për gjithi shikues të nderuar, mirë se pëtë akumi në edicionin orës 13, si gjithmonë së bashku do të njime me njarjet kryesore dhere në këtë qaste që po flasim. Këte ajnë të do të betohën edhe tre kryetarë të zgjedhur së fundmi në veri të Kosovës. Kryetarë që vinë nga radhët e partijës demokratike të Kosovës, në zveçane zubin potok, betimin do të bëjnë në objekte publike për shkace sigurie. Një i dove proje edhe lullzim hetemi, kryetari sa pos gjedhur i Leposavicit, i cili synon të, të kry lokale në Bistric. Tre kryetarët kishin ko mundësi diri më 28 maj që të japim betimin në të kundërton e humbesnin mandatin. Betimin e nësëm të kryetarëve të zgjedhur në komunat veriore konfirmoj e dhe kryeministri vendit Albin Kurti në fjallën hyrse të mbledhjes qeveris. Donë se nuk ka të reguar se ku Kurti deklaroj se seansa konstituive do të mbahet në ndërtesa publike në këto komuna. Nesër në ndërtesa publike në këto komuna do të mbahen seansat konstituive dhe betimi edhe i tre kretarve të rritë të zveçanit, Zubin potokut dhe leposavicit. Kanë kaluar mbi gjash muaj prej kur këto katër komuna mbetën pa kretar. Dy prej tyre edhe pa kuvende, E banorët atje pa shërbime komunale. Kjo nuk është normale. Veprimet tona kanë në qendër funksionalizimin demokratik të institucioneve shtetërore dhe garantimin e shërbimeve publike për të gjithë qytetarët pa dallim. Zgjedhjet pritë të mbahen për sëri, por brenda një partije. Kryesia e Lidjes Demokratike të Kosovës do të nglidhet në orën 5 të për të shpalur zgjedhjet e brendshme partjake. Gazeta Express ka siguruar dokumentin me rendin e ditës të kryesisë kryesis LDK-s. Zgjedhjet përfshim pozitën e kryetarit dhe të gjitha strukturat e partisë. Në gjykatën themelore të pejës, ka dështuar të mba atë sansa filestare lidhur me vrasjën e trefisht në glogjan të deqanit. Të shtatë ka përcil këtë sans dhe raporton se ajo ka dështuar, me që mbrojtja ka thënë se nuk i ka të gjitha provat. Ajo e radhës është saktuar për datën 6 qëshur. A akuza për këtë rast është ngritur para tri avësh nga prokuroria themelore e pejës. Prokuroria e rastit, Sahide Gashi, kishte deklaruar se ndaj Kastriot dhe Kresh është ngritur akt akuz si bashkrye së vrasje së rënd, dhere sa ndaj Halil Mehmetajt për nëzitje të vrasje së rënd. është anulluar edhe se ansa ndaj ish krerove të uqëkës që ishte para partë të mbahet këtë mërkur. Këtë e bënd të ditur dhomate specializuarat të Kosovës në hak të cilat njëftuan se gjykimi ndaj të akuzuarve do të vazhdoj më dymbë dje Pas përfundimit të dëshmisë të dëshmitarit të shtatë të ZPPs, gjykimi ndaj thacit, veselit, selimit dhe krasnicit përfundoj për këtë javë. Gjykime do të rinis të hënën më 12 qëshor në orën 9, dërsa seansa e saktuar për nesër më 24 maj anulohet thuet në njoftimin e speciales. Policia e Kosovës ka bërë të ditur se një grua ka raportuar së është sulmuar seksualisht nga një person i panjohur. Anku rasti ka ndodhur në Gjakov, anku esja femër Kosovare ka raportuar së është sulmuar seksualisht nga i dyshuari i panjohur. Pas një punë operative e timore nga njësia e timeve të stacionet policor Gjakov është arritur të identifikot i dyshuari i cili tashmë është arestuar, thuhet në raport. Pas intervistimit me vendim të prokurorit është dërguar në mbajtje. Shikoj e së ndëruar, ishqin këto të gjitha informacionet e përgaditura për edicionin në orës 13, rejat e fundit, vazhdimisht i gjeni edhe në portali në gazeta ekspres.com. Ndërkone, do të akumë i së bashku në edicionin në orës 15.